Vdisha. Kështu ju japin atyre në Big Brother që bëjnë sikur shajnë. Mbyllë, ika. Gjithmonë kur do më vi rasti të bëj një intervistë me të ngrënë, kom. Ore, si je me të ngrënë ti? Jo ashtu siç dukem. Mund të vish të shkriesh si nëna, thëmë po, me të vetë të marrë paruken, jam të zëjë. Bo, jam atë. E kështë bëjnë të thyrë? Po, dy futje kështu të menjëhershme. Boçën bërë. Qa i keni bërë atë? Zavi në shumë komik. Vdisha. Mbyllë, ika. Ta që më akuzojnë këtej, kanë ca kushëri andej, të cilët ndryshojnë emrat. Kush e ka bërë për shkak të presionit, turp të ketë. S'kan pas pse me ndryshu, ta mbash në Shqipëri. Po për të qëndruar më burr. Pa, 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 pse e pa. prish gojën me Jo, njerëzit? Jo, ashtu e di. Leri të jenë gabim ja, ata. Ja, ja. Leri të jenë ata gabim. Ja, asnjëherë. Ja, këtu e ke gabimin. Se kam gabim? Me ndjenjat jam që po më vlon kapaku i kokës dhe më duhet urgjentisht një letër. Një letër, cili letër, orë që të lutem mos ma let. Me xhaxhipe, se rola, të lujlimi, sot këta nuk duan me besu të vërtetën, erdhën vetëm, do ikin vetëm, kanë ranë hall qa me ba të shkretën, s'kan se si me ndalu kometën, shumë PS, po shumë PS, shumë, so me u kap me të, baj fjalime në për TV, topi edhe RTV sh, nuk di nasa BC, FLM KLB, nuk jam LGBT, po le të që shke me të, prek limitet kur është nevoja, ta hesh kamin po t'hiku goja, fol gabim, po nuk ka kthim, tu s'ka dhoma me bo rrëfim, se me zraxhipe se rola, tu luj limit hyna dhe dola, Guinness rekord po nuk e doja, Big Brother quhet kjo loja. Me pak fjalë duhet kenë qenë rreth moshës 16 vjeç dhe ka qenë një nga këto daljet e para në një ditëlindje të klasës. Dhe dikush e hodhi makinën në kanal, vetëm nga që po përpiqeshe të më shihte. Thashë, "Ok, pas kam E ke këtë efekt, goxhandi. Ke këtë efekt. Dynamite. Ej, po i afrohemi fundit. Po unë që s'dua t'iki. Ke në një këtu amanet? Wow! E, zëre se e po skalit Skënderbeut dhe... Kur është hera e fundit që ke qarë u zhvesh? Ruan artikulimin shumë të mirë edhe në moment që je duke vdek nga djegja. Ky quhet profesionalizëm, në fakt.